Kur ti thu ju s'bëni, ju s'keni, ju keni dhe nuk e përfshinë veten, do të jetuar me ka të drejtë me dikon tjetër. Ka të drejtë ta marrë për keq kur thua keni dhe i përfshin të gjithë për veten. Po biseda ishte me të drejtë. Po nuk e tash me çast keq çyshe mori. Jo, me kushtin e jetë Onita. Jo, jo, po më bëni mamë të keq, ndonjëherë kur po foli diçka, Dea nuk po më kuptoni. Më the ti artisti a shpis çfarë të kuptoj, Onita, të thash pse s'u bëre më kreative në lojë. Jo, jo, bën. Bën më kreative. Se s'u bëre tani më kreative. Thash, oh, kreative, thash, po ty t'kena artistet shpis. Jo, jo, se te kështë atër dhe gjova dhe unë, e theme ironiko. Bonu ma kreative, mirë, edhe unë prejka qysh mu ktheve t'idea. A nuk peshe dhe prej anës tonde qysh mu ktheve as? Si tu ktheve minita të përpeta. E, për veç pak, qka nëse unë nuk e kom pas ushme ty? 120 dit, bashkë në një shtëpi të gjithë, dhe ti vjen pa pritur, dhe thua pse s'keni bërë një loj tjetër, ndërkohë që mua Luizi po mbrin të nervat për parfumet, me Luizin e pota. S'keni bërë, se si të Luizi, jo, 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 nuk ka të bëj fare ajo, po unë kisha një situatë me Luizin, dhe ti ndërhyn opinionisti nga jashtë, që s'ka jetuar të bërna me ne, dhe thot pse s'keni bërë një loj tjetër, që po thua që e para po thua që ne të dy po bëjmë loj, e treta po na kritikon për këtë loj dhe e katërta e pesta veti shkëputur fare dhe je kështu opinioniste. A bashkë që mida, këtu me ne ke qënë? Këtu me ne ke qënë? Po pse të paska dhimë që ka të shumë, Dea, nuk jom të marrë vesh një dhe të më të shumë, kur ti e manipulon nivel në tonë nivel e bisedën? Nuk jom të manipulon, Dea, vesh ti mi ke rritë mu situata që ti kom thonë. Më se, ty të kemi artisën e shpisë. Mi ke rritë kjo që ti kom thonë, wow, që atë pas në thonë, tjera ti ke menagju më së miri, je mullu në mënyrën ma të but, ma të mirë, po, me tjerë t'je ullë ke folë, që shiko se s'pom pëlqen, a mu nuk kom ke kursu asë një. Ja, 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 nështa ishtë deshë, në moment kërë më ke po, se komujtë edhe me pas, si kur të që e të argumentuar të gjithë. E disa herë të pas momentet shtira une edhe të kom po dhe tjeshtë, jo mu të funksiona je mirë. Një të argumentuar të gjithë. Ti fletë dëmbër me Kristi, nuk fletë dëmbër me Luizin. Kështu që mos më thuaj se ka kursuar. Për një fjallë të vogël, më kapë, nuk më dokë okej. Dhe me thonë qatë shumë jemi kursy me njona tjetërën, se e kemi po që është tendence tjerve për me na kape dhe dyat e kena me na gjumë asë mirje dhe një fjallë ma rritë asë shumë. Po sepse ajo fjalla ishte shumë nga të musa në atë moment. Po jo vredia se kena kalu shumë atë mdoja unë e të edhe. Po së të mbajta mënda të fjallë, si është kur bëjt një bajt një sedim. E te kalova, po ama sot kur ti thua kërësi si njërzorë për një që ka ishte vogër, Qëtu e ka gutësh, Dea? Qëtu e ka gutësh? Që nuk është veç që kjo. Unë e kom raste edhe situata qysh prej fillimit këtu me Kristin. Nuk është që kjo. Për që ato pëtëm, mësu në gutë. Mësu në gutë se nuk është që kjo. Unë e kam parë të dhjë si kur do me njërë kesh tjetrin për të mos bajtë finale. Po prit, ohu. Ne arrojmë që jemi njërës vetë të mëni në finale. Thina, uu. Thank you.